Miq të Publial, përshëndetje. Do të jemi në parashikimin e 12 shenjave zodiakale, përkatësisht me horoskopin ditor për datën 20 tetor 2022. Na ndiqni. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Dashi, një marrëdhënie pasionante ju jep një motiv të ri për jetën. Në të shkuarën ishe i fokusuar totalisht tek puna. Nuk lejoje të hynte njëri në zemrën tënde. Kjo ndryshoi që kur takove atë njeriu që dëshmoi besnikërinë tënde. Dhe vend që të qëndroni vetëm dhe të ndiheni në ans, merrni kushëllim në dashurinë e pakushtëzuar që ju sjell një marrëdhënie. Demi, miku juaj më i mirë apo dhe partneri ka për të fituar mbase një lotari, cila mund të sjellë akoma dhe më shumë para. Në mënyrë indirekte do të përfitoni edhe ju nga ky fat i mirë. Pranojeni një dhuratë që miku juaj mund t'ju bëjë. Ju keni qenë gjithmonë mbështetës për të. Në krahu tjetër, thjesht do të falenderoj përmes këtij gesti. Jeni të lumtur që marrëdhënia juaj bazohet në respekt të ndërsjellës dhe reciprok. Binjakët. Për shenjën tuaj zodiakale, astrologu italian Paolo Fox ka thënë nëse arrin të imagjinosh diçka, atëherë nëse mund ta bësh atë gjë, do të arrish, gjithmonë nëse mendon kështu. Kjo do të thotë se hapi i parë për të arritur diçka është pikërisht ta imagjinosh atë. Si mund të dukesh apo të ndihesh nëse je i suksesshëm apo jo? Përshkrimi i këtij krijimi është një skenar në mendjen tuaj. Gafordia. Ditët e lumtura do të bëjnë që të riktheheni në kujtimet me fotot e vjetra. Nga krahu tjetër, njerëzit që u kanë ngasmuar gjithmonë janë sentimental mbi ju. Kjo do të thotë se në fakt kjo është një ndër cilësitë tuaja më të dashura. Daloni së pretenduarin se nuk keni interes mbi ceremonitë, festimet apo dhe eventet e veçanta. Luani, do t'ju ofrohet një mundësi e mirë, por do t'jeni në dilemë për ta pranuar. Kisheni frikën dhe rrezoni. Ky do t'jetë shansi juaj për të rritur portofolin. Mos lejoni që zhgënjimet e të kaluarës të pengojnë të ecin ju përpara. Virgjëresha, festimi me një grup shokësh do t'jetë tepër zbavitës. Shtyje vetëm për të shkuar në një eveniment. Edhe nëse dëshiron të kesh një mbrëmje të qetë në shtëpi, shko në fest. Do t'ja vlej. Jo vetëm që do të kënaqeni me miqtë, por do të fitoni dhe vëmendjen e dikujt. Peshorja. Do të keni një mundësi për të fituar para duke bërë diçka që ju e dashuroni. Pranojeni këtë punë dhe do të keni një entuziazëm duke gjetur dhe imagjinatën në shkallë të tjera. Nga krahu tjetër mund të pagueni më pak se sa ju doni, por mos e humbisni këtë mundësi. Shpërblimet emocionale dhe kreative që mund të sjellë kjo punë ka për të dhe kompensuar dhe humbjen monetare për të cilën ju keni patur dhe përjetuar kohë më parë. Akrepi, një mundësi krijuese në muzikë apo dhe art në përgjithësi ka për të qenë rrugën tuaj. Kapeni mundësinë. Do të merrni ide të mrekullueshme nga dikush i cili do të ketë një sfond futuror. Shigjetari, bashkimi me një organizatë vullnetare do të ishte i dobishëm, do të shihoni punën me filantropët e tjerë. Në krahu tjetër, së bashku mund ta bëni botën një vend më të mirë. Nëse shtoni aty disa metoda digjitale për të punuar më mirë, do të kishte akoma dhe më shumë dobi. Bricjapi, do ju qetësoj koha e shpenzuar me miqtë. Keni qenë shqetësuar kohët e fundit nga disa ndryshime të cilat janë të vendosura ndaj jush. Sa i takon punës, kur shefi do të kënaqësoj botën tuaj me një rritje profesionale apo buxheti, do të angazhoni në disa detyra të reja. Ujori, një prezantim juaj publik do të marrë famë dhe brohoritje. Të dashur ujor, njerëzit do të impresionohen nga mendimet tuaja të organizuara. Misioni juaj është të japësh njerëzve një pasqyrë të qartë propozimi, problemi apo iniciative tjetër në mbledhjen e fondeve. Peshqit. Një dëshirë të çmuar ka për të përfundosur më në fund. Falenderoni kudo që mund të ndihmoi të arrini këtë gjë. Duke ndarë lumturinë me të tjerët, ajo do të shumë fishore. Lutjet, besimi dhe urimet e tyre kanë për të qenë më të rëndësishme në suksesin tuaj. Çdo njeri që ka bërë arritje në jetë, ka patur shumë njerëz me vete, ashtu edhe si ju. Ndaj, kur fitoni, duhet të festoni të gjithë së bashku.
Faleminderit që na ndoqët, do të jemi në një video tjetër të Kupi Alp. Mos harroni të bëni subscribe.